Deklarata e fortë e kreut të policisë së shtetit Artan Didi në kërkim të vullnetit politik për të goditur trafikun e drogës në Lazarat ka prishur qetësinë e politikës. Agon Channel sjell intervistat e protagonistëve në kuvend. Kristalizohen dyshimet mbi të shkuarën e turbull të kompanisë që pritet të auditojë doganat. Ajo bën pjesë në listën e zezë të Bankës Botërore për mashtrime të rënda financiare. Të gjithë drejtuesit e automjeteve do të duhet të pajisen me një patent të re digjitale, proces që kushton plot $24.5 milion. Agon Channel zbulon se leja aktuale e drejtimit do të dalë nga përdorimi pasi të hyrë në fuqi sistemi patentave me pik. Qeveria unifikon inspektoratet ndërtimore dhe ju jep të drejtë të prishin dhe objektet me leje e ato në legalizim që cënojnë planin urbanistik. Opozita paralajmëron përballje ligjore në gjykatën kushtetuese. Shpërthejnë akuzat në adresë të shpëtim gjikës, prokurori i çështjes ndaj kryebashkiakut të Vlorës bën të ditur se fluksi i lartë i denoncimeve po pasuron dosjen gjika. Ndryshimet klimaterike vënë në rrezik serioz ekonominë e vendeve në zhvillim. Studimi më i fundit paralajmëron se kushtet ekstreme të motit kërcënojnë 1/3 e ekonomisë globale. Zonja dhe zotri, mirëmbrëma dhe përshëndetje, mirë se vini në edicionin qendror informativ në Agon Channel. Unë jam Artion Vreto dhe jam këtu për t'ju njohur me zhvillimet kryesore të ditës së sotme. Shqipëria mund të jetë një nga vendet që do të pranojë shkatrimin e armëve kimike siriane. Lajmi është bërë publik në faqen e internetit të Global Security Newswire, një organizatë e cila lufton për parandalimin e armëve kimike në botë. Burime dhe ekspertë amerikanë të kësaj çështjeje janë shprehur se kjo sipërmarrje do të përfshijë makineri amerikane për djegjen e 1.000 ton lëndëve kimike nga Siria, ku përfshihet edhe gazi vdekjeprurës sarin. Shqipëria, Belgjika dhe Franca përmenden si vendet më të mundshme për këto operacione. Sipas ekspertit të organizatës Green Cross, të cilës i referohet OJQ në fjalë, Shqipëria, duke qenë në pozicionin e një vendi që pret vendimin për statusin kandidat nga Këshilli Evropian, do të përfitonte një shumë të madhe parash. Por Shqipëria shihet si një vend me probleme për sa i përket sigurisë dhe një administrate të korruptuar, dhe kjo do të rrisë rrezikun se disa nga armët kimike siriane mund të shiten në tregun e zi apo të përfundojnë në duart e ekstremistëve islamik. Ambasada shqiptare në Washington nuk ka bërë ndonjë koment për këtë çështje, por megjithatë Global Security Newswire e mbyll artikullin duke thënë se është e paqartë nëse ligjet për ambientin në Shqipëri janë më të buta se ato të vendeve perëndimore. Ndërhyrja e policisë në fshatin e vogël në jug të vendit me emrin Lazarat për të goditur prodhimin e bimës cannabis sativa që i sjell klaneve të drogës të ardhura prej 4.5 miliard euro ka qenë thuajse një mision i pamundur. Arsyeja e pafuqisë së shtetit e u zbulua ndoshta jo pa qëllim nga drejtori i ri i policisë, kur për herë të parë për një aksion policor ai kërkoi konsensus politikës. Deklarata e tij zbulon se lejen për hyrjen në fshatin Lazarat duhet ta jap politika. Do të kërkojmë ndihmën e forcave politike që të tentojmë që të hyjmë në Lazarat, atëherë neve të tentojmë të hyjmë tamam me. Kjo deklaratë e drejtorit të përgjithshëm të policisë së shtetit Artan Didi ka trazuar mendjet e kthjellta politike dhe qytetare. Në morinë e aksioneve të guximshme dhe masive të qeverisë, ku nuk i kërkohet ndihmë as qytetarëve dhe as partive politike, kërkesa e drejtorit të përgjithshëm të policisë për vullnet politik për të goditur prodhimin dhe trafikun e drogës në Lazarat shënon një rast të rrallë. Mbështetjen politike që ata persona kanë pasur tek mazhoranca e shkuar, besoj që është shumë e rëndësishme që në atë luftë të angazhojnë gjithë faktorët politik. Zoti Didi kërkoi bashkëpunim politik dje për të ndërhyrë në Lazarat, mos ndoshta është politika pas kësaj? Zoti Didi kërkoi bashkëpunim politik për të ndërhyrë në Lazarat. Pse duhet kjo bashkëpunim? Artan Didi ka kërkuar bashkëpunim politik për të ndërhyrë në Lazarat. Ka mbështetje politike Lazarat? Pas një polici që ka bërë deri në fund funksionet e veta. Fshati që mban bërthyer vëmendjen e opinionit publik kombëtar dhe ndërkombëtar për kultivimin e kanabis sativa prej më shumë se 2 dekadash është një tregues kokfort se shteti shqiptar është i pafuqishëm përballë klaneve të drogës. Ndërsa nisma e lançuar nga kryeministri për mbylljen e basteve online ka shkaktuar aksionet e para në këtë treg, shefi i qeverisë në këtë iniciativë shkoi për te kufive të ligjshme ose jo, duke deklaruar thjesht mbylljen në përkujdesje të $700 milion që shkojnë për këto baste për te Shqipërisë. Por ekspertët thonë se kjo mund të reaktivizojë programet pirate kompjuterike dhe tregun informal të basteve prej nga Shqipëria doli në vitet 2000. Do të kërkojmë që të gjitha kalimet e
internetit, për këto burime të shfrytëzimit të iluzionit se mund të pasurohesh në këtë rrugë të mbyllen. Premtimi i bujshëm i kryeministrit Edi Rama mbetet teknikisht i vështirë për të realizuar. Mbyllja e faqeve të kompanive të bazave online mund të bëhet nëpërmjet bllokimit të internet provider nga kompanitë që kujdesen për këtë shërbim, por edhe kjo është një mënyrë që mund të anashkalohet dhe llogaritë të reaktivizohen nëpërmjet programeve informatike pirate. Sipas ekspertëve, çështja është më komplekse, pasi asnjë kompani e lojrave online të fatit nuk mund të kufizohet në veprimtarinë e saj, nëse i plotëson të gjitha kriteret ligjore. Qofse këto aktivitete online kanë licencë, janë të deklaruara, janë të licencuara, ato deklarojnë të ardhur dhe fitimet e tyre, për mua këtu nuk qoftë do kalohet në këtë ekstrem, unë këtë i quaj ekstremizëm. Me ngritjen e infrastrukturës ligjore dhe asaj teknike, qeveria do të përballej me luftën kibernetike të kompanive. Bllokimi i bazave online vetëm do të shtonte problemet me këtë fenomen, pasi kjo do të risilte bazet ilegale në dorë, ashtu si ndodhte rëndom në Shqipëri në vitet e para të demokracisë. Sipas ekspertëve, kjo nisëm rrezikon ta kthejë sërish tregun e bazave në informalitetin prej nga i doli në fillimin e viteve 2000. Lufta pa kompromis ndaj bazave nuk do të ishte zgjidhje për të shpëtuar faturën prej $700 milionë që deklaron kryeministri Rama. Për koincidencë, shifra është gati e njëjtë me ato të dërgesave të emigrantëve në Shqipëri. Kundërshtuesit e nismës së kryeministrit thonë se mbyllja e kumarit online mund të ngjasojë me një vendim të qeverive fqinje për të bllokuar dërgesa drejt Shqipërisë të qytetarëve të saj, edhe pse ata janë shqiptar. Dhe hije të forta dyshimi kanë rënë mbi kompaninë britanike që është kontraktuar nga qeveria shqiptare për të audituar doganat shqiptare. Nga një kërkim i thjeshtë në faqen e Bankës Botërore, rezulton se ajo është përjashtuar për 6 muaj nga çdo vend i botës për shkak të një sjelljeje mashtruese, sipas së cilës parat nuk u përdorën për qëllimin e kontraktuar. Opozita e denoncoi kontraktimin e saj nga qeveria shqiptare dhe shprehu dyshime të forta mbi ecurinë e kësaj kontrate. Dali në sipërfaqe drejtijet e para për kompanitë audituese që po kontrakton qeveria shqiptare me paratë e taksapaguesve shqiptar. Kompania që do të auditojë doganat shqiptare ka qenë 2 vjet më parë në listën përjashtuese të Bankës Botërore. Vetëm me një kërkim të thjeshtë në faqen elektronike të Bankës Botërore shfaqet njoftimi zyrtar, ku thuhet se në vitin 2006 kompania angleze ka kryer veprimtari mashtruese, duke mos i përdorur paratë për qëllimin e kontraktuar. Zëvendës presidenti i Integritetit pranë Bankës Botërore konstatoi sjelljen mashtruese, duke deklaruar në atë kohë se do të mbahet përgjegjësi nga drejtuesit e firmës me qëllim përmirësimin e etikës së kompanisë dhe nëse do të ishte domosdoshme ristrukturimin e korporatave sipas standardeve të bankës. Përjashtimi përfshiu të gjitha filialet e kësaj firme në çdo vend të botës për 6 muaj. Kjo praktikë që kompromenton integritetin e kompanisë ndërkombëtare audituese është denoncuar sot edhe nga Partia Demokratike në opozitë. Ai ka përjashtuar Banka Botërore Crown Agents së bashku me të gjitha filialet e saj për 6 muaj nga e drejta për të marrë pjesë në çdo projekt Bankës Botërore. Kompania britanike është thirrur nga qeveria shqiptare kundrejt një pagese prej disa qindra mijëra euro, por shuma e pagesës zbehet përballë dyshimeve të forta nëse po paguhet ose jo kompania e duhur. Çështja e ndërtimeve pa leje pritet të marrë një përmas sociale kombëtare pas vendimit të qeverisë për unifikimin e inspektoriateve dhe ndërhyrjes së fortë edhe për prishjen e ndërtimeve me leje e atyre në legalizim nëse cënojnë planin urbanistik kombëtar. Opozita paralajmëroi kosto të rënda në buxhetin e shtetit kur siguroi qeverinë se përballë saj në Strasburg do të fitojnë qytetarët. Demokratët kanë vendosur të bëjnë blokadë kësaj nisme duke dërguar atë në gjykatën kushtetuese. Por opozita e atakoi edhe pak ditë më parë këtë vendim me një tjetër argument se ai fuqizon rolin e kryeministrit në procesin e prishjes së ndërtimeve me apo pa leje. Debati në Komisionin Kuvendor të Veprimtarisë Prodhuese mbi vendimin e qeverisë për unifikimin e kompetencave të Inspektoriatit Ndërtimor Urbanistik Kombëtar është vetëm fillimi një betejë të gjatë ligjore që do të ndjek Partia Demokratike në opozitë në lidhje me këtë çështje. Burime pranë opozitës thanë se ky vendim është antikushtetues dhe se grupi i juristëve po harton ndosjen për ta dërguar në gjykatën kushtetuese. Argumentat për paligjshmërinë e këtij vendimi vijnë nga ish ministri i transporteve Sokol Loldashi. Ky akt në mënyrën më të paprecedent është kundërshtim me ligjin i cili i referohet, kundërshtim me Kushtetutën e vendit, në kundërshtim me jurisprudencën e gjykatës kushtetuese, në kundërshtim me jurisprudencën e gjykatës evropiane të drejtave të njerëzit, në kundërshtim me Konventin Evropian të drejtave të njerëzit.
E pranishme për të raportuar mbi nismën e qeverisë për unifikimin e kompetencave të Inspektoriatit Ndërtimor Kombëtar, Ministria Gjermeni kundërshtoi akuzat e opozitës. Është bazuar në kushtetut ky vendimi i Këshillit Ministrave dhe në legjislacionin ekzistues për planifikimin e territorit dhe për Inspektoriatin Ndërtimor. Në komision dolën në pah edhe çështje të tjera që lidhen edhe me prishjen e ndërtimeve me leje dhe atyre në proces legalizimi në rastet kur cënojnë planin urbanistik kombëtar dhe ato lokal. Partia Demokratike paralajmëroi se kjo do të sjellë një kosto të papërballueshme në buxhet, pasi qytetarët mund t'i drejtohen gjykatës së Strasburgut dhe përballë shtetit do të fitojnë qytetarët. Ndërsa dosja e kryetarit Bashkisë së Vlorës Shpëtim Gjika pritet të pasurohet në gjykat edhe me akuzat të reja ndaj tij pasi procesi i kallëzimeve penale për ndërtimet pa leje në prokurorinë e qytetit bregdetar vazhdojnë. Prokurori i çështjes Gjika në Vlorë thotë se prurjet e denoncimeve janë në rritje dhe kryesisht ditët e fundit, edhe se pas verifikimit mund të klasifikohen si vepra penale dhe t'i bashkangjiten dosjes në gjykat. Në rrethin e hetimit janë përfshirë edhe persona të tjerë që mendohet të jenë përgjegjës për falsifikimin e 2 lejeve të ndërtimit. Prokuroria e Vlorës dërgon në gjykat dosjen penale në ngarkim të kryetarit të Bashkisë së Vlorës Shpëtim Gjika. Lajmin e pohoi për Agon Channel, prokurori që ka drejtuar hetimet që prej muajit mars të këtij viti, Kosta Beluri, kur edhe nisën verifikimet e para. Por duket se dosja e kryebashkiakut të Vlorës ka shumë gjasa të mos mbetet vetëm me 2 akuza për falsifikime. Sipas prokurorit, procesi i kallëzimeve penale për ndërtimet pa leje të regjistruara në prokurorinë e Vlorës vazhdon dhe se pas verifikimit të tyre, dosja mund të pasurohet me akuzat të reja ndaj kryebashkiakut të Vlorës. Burimet të prokurorisë thanë se lista e personave që pritet të jenë pjesë e hetimit për dhënien e lejeve të ndërtimit në Vlorë me anë të dokumenteve të falsifikuara mendohet të jetë më e gjerë. Oficerët e policisë gjyqësore kanë arritur të vërtetojnë se kryetari i Bashkisë së Vlorës në 2 raste ka firmosur dhënien e lejeve të ndërtimit në favor të 2 subjekteve pa miratimin e Këshillit Rregullues të Territorit të Vlorës. Dosja ka mbërritur në gjykat dhe sipas procedurave pritet hedhja e shortit. Kryeministri Edi Rama i shpalli luftë ndërtimeve pa leje dhe në këtë betejë të fortë janë përfshirë dhe miqtë e tij, siç është rasti i kryebashkiakut të Vlorës Shpëtim Gjika. Por raste edhe më flagrante se 2 godinat e shëmbura me eksploziv në Tiranë e Vlorë evidentohen në një qytet tjetër bregdetar që drejtohet po nga një mik i shefit të qeverisë, kryebashkiaku i Durrësit, Vangjush Dako. Ndjekim vëzhgimin në Agon Channel. Operacioni Bregdeti Silana është në fazën kulmore të tij. Ndërtime gjigande pa leje po shemben njëri pas tjetrit në bashkitë kryesore të vendit. Në bankën e të akuzuarve janë vendosur edhe njerëz të afërt të vet kryeministrit Edi Rama, siç ishte rasti i kryebashkiakut të Vlorës Shpëtim Gjika. Prokuroria vendosi ta ndjek ato penalisht për falsifikimin e 2 lejeve, disa orë para se të rrafshohej me eksploziv rezidenca 7 katëshe në një nga plazhet më të preferuara të qytetit bregdetar. Por një situatë po kaq e komplikuar paraqitet edhe në qytetin e Durrësit, ku kryebashkiak është Vangjush Dako, një tjetër mik i kryeministrit Rama. Një shtesë monstruoze ka thyer çdo rregull arkitekturor. Mbi objektin 11 katësh janë shtuar plot 9 kate të tjera. Skandali është i njohur për Këshillin Bashkiak, i cili në vitin 2009 ka vendosur shembjen e 9 kateve shtesë. Por krejt papritur, firma u tërhoq në mënyrë misterioze prej 4 vitesh. Askush nuk ka bërë asnjë përpjekje për të risjellë në jetë rregullat arkitekturore, shkelja e të cilave mund të marrë jetë njerëzish. Të pyetur nga Agon Channel, drejtues të bashkisë, shprehen jashtë kamerave se gjithçka ka mbetur pezull, pasi ndërhyrja është vërtet e komplikuar. Por po në Durrës po mbijnë ndërtesa të tjera mbi të cilat lindin shumë pikpyetje, edhe pse mund të jenë të pajisura me leje ndërtimi. Në rastin e pallatit 8 katësh dhe 13 katësh në Vlorë, falsifikimi i dokumentacionit nga kryebashkiaku Gjika u zbulua vetëm pasi përfundoi ndërtimi i tyre. Aktualisht prokuroria ka nisur hetimet ndaj të gjitha bashkive me pamje nga deti. Vjen tani me të tjera informacione. Drejtuesit e automjeteve pritet të përballen së shpejti me një faturë financiare prej 35.000 lekë në procesin e konvertimit të patentave aktuale me një model digital që përdoret në Europë. Ky proces do të nisë pas hyrjes në fuqi të sistemit të patentave me pikë dhe e gjithë kjo procedurë konvertuese do të kushtojë shqiptarëve plot $25.5 milion. Të gjithë drejtuesit e mjeteve në Shqipëri do të duhet të konvertojnë lejen e qarkullimit rrugor sipas një modeli të ri digital,
që përdoret në vendet e Bashkimit Evropian. Implementimi i projektit të ri kërkon kohë, por ajo çka dihet me siguri është se konvertimi i kësaj patente me atë të Bashkimit Evropian do të kushtojë 35.000 lekë të vjetra. Drejtori i lejeve të drejtimit pranë Drejtorisë së Shërbimit të Transportit Rrugor Lek Gjoni thot për Agon Channel se zvendësimi i lejeve aktuale do të bëhet vetëm pas fuqizimit të sistemit të patentave me pik. Ndryshimi i sistemit të patentave, të modelit të patentës, kërkon ndërhyrje përsëri në kodin rrugor, për të përshtatur me direktivat e Komunitetit Evropian. Dhe pas ndryshimeve të kodit rrugor, është procedura për ta përshtatur këtë lloj leje drejtimi me sistemin evropian të lejeve të drejtimit. Në Shqipëri numërohen afër 700.000 leje drejtimi, konvertimi i tyre në modelin e ri evropian. Në total do të kushtojë $24.5 milion, kosto të cilën do ta paguajnë qytetarët shqiptar. Shqipëria mban vendin e parë në rajon për papunësinë, ku grupi të rinjve rezulton edhe më i prekur nga ky fenomen. Edhe në këtë sektor, Bashkimi Evropian shfaq shqetësimi serioz për nivelin alarmant të papunësisë dhe vëren se mungon investimi drejt fuqisë punëtore profesioniste. Autoritetet qeveritare ngritën një tjetër shqetësim që lidhet me prodhimin e diplomave pa vlera të vërteta të dijeve në universitetet shqiptare, duke i dhënë kështu tregut të punës një goditje të fortë. Shqipëria është vendi me nivel më të lartë të papunësisë në rajon. Situata alarmante ka vënë në lëvizje dhe strukturat e Bashkimit Evropian. BE kërkon që vendi ynë të ndryshojë politikat e punësimit, duke i shoqëruar me hartimin e një strategjie të qartë. Shkallët e sfidave me të cilat do të përballet Shqipëria janë shumë të mëdha. Papunësia është një prej tyre. Duhet të investohet tek fuqia punëtore, tek profesionet, pasi kërkesat me ofertat për punë në Shqipëri nuk përputhen. Ministri Erion Velia i raportoi se papunësia është rritur gjatë këtij viti dhe të rinjtë janë grupi me shkallën më të lartë të papunësisë. Vetëm në 6 muajt e parë të vitit 2013, ndërkohë që Shqipëria kalonte në fushat elektorale, është rritur me 8% papunësia e të rinjve. Sot kemi zyrtarisht në Shqipëri 60% të të rinjve të papunë. Ministri ekonomisar Menada e ka tërhequr vëmendje se po ndeshen me personel të pakualifikuar për shkak të fenomenit të prodhimit të diplomave dhe jo dijeve. Të rialokosh vëmendjen nga një edukim i cili është kthyer në show me mbi 40 e ca universitete që prodhojnë në fakt vetëm diploma, në një edukim i cili të prodhojë profesione. Sfida e Shqipërisë është kapaciteti njerëzor. Numri punëkërkuesve të regjistruar pranë zyrave të punës ka shkuar rreth 100.000, ndërsa numri ofertave rezulton disa herë mbi ulët, me 7.000 vende pune. Po për te këtyre shifrave, vetë qeveria e re, dje në opozit, thoshte se Shqipëria numëron rreth 1 milion të papunë. Ekonomia e vendeve në zhvillim, mes të cilave dhe ajo shqiptare, janë më të rrezikuara nga ndryshimet e klimës. Sipas studimit të kompanisë së menaxhimit të riskut Maple Craft, këto ndryshime do të kërcënojnë rreth 1/3 e ekonomisë globale deri në vitin 2025. Rreth 1/3 e ekonomisë globale deri në vitin 2025 do të kërcënohet nga një rrezik i lartë ose ekstrem për shkak të ndryshimeve klimaterike. Ky është rezultati i një studimi të kryer nga kompania e menaxhimit të riskut Maple Craft. 31% ose $44 trilion e totalit të prodhimit global do të bazohet tek vendet që klasifikohen me rrezik të lartë ndaj ndryshimeve të klimës, thuhet në studimin, i cili merr në konsiderat ekspozimin e vendeve ndaj kushteve ekstreme të motit gjatë 30 viteve të ardhshme dhe kapacitetet e tyre për të përballuar këtë ndikim. Për shkak të këtyre ndryshimeve, ekonomitë në zhvillim, ku bën pjesë edhe Shqipëria, janë më të rrezikuarat. Raporti citon se rreziku më i madh i ka noset Indisë, Vietnamit, Indonezisë dhe Kinës. Këto ekonomi, por edhe shumë të tjera, do të ndiejnë ndikimin e ndryshimeve klimaterike në ekonominë reale. Gjithashtu edhe disa qytete shumë të zhvilluara janë cilësuar vulnerabël ndaj këtyre ndryshimeve, si Osaka dhe Tokyo në Japoni dhe Sydney në Australi. Raporti paralajmëron probleme për furnizimin me ujë, ushqimin dhe energjinë që do të ndikojnë tek njeriu dhe në ekosistem. E ndërkohë Spanja, një ndër vendet më të prekura nga kriza ekonomike, ka dalë nga recesioni. Eksportet dhe turizmi quan arritjen e prodhimit të brendshëm bruto dhe uljen e papunësisë. Dhe në një situatë krejt tjetër ndodhet Gjermania, që ndosë ndihmoi eurozonën të dilte nga recesioni, po përballet me rritje të numrit të papunësisë. Spanja del zyrtarisht nga recesioni, zyra kombëtare statistikave njoftoi se prodhimi i brendshëm bruto u rrit me 0.1% në 3 muajin e fundit. Pas 2 vjetë recesioni, ekonomia spanjolle u ri më këmbë fal eksporteve dhe turizmit. Përmirësimi i prodhimit të brendshëm bruto u shoqërua edhe me uljen e papunësisë në 26%.
Një situatë krejt tjetër shënohet në Gjermani me një tendencë të rritjes së papunësisë në tetor për të tretin muaj radhazi. Sipas të dhënave, numri të papunëve u rrit me 2.000 duke arritur në 2.97 milion. Ekonomia gjermane, e cila ndihmoi eurozonën të dilte nga recesioni në 3 muajin e dytë të këtij viti, ka të ngjarë të jetë rritur me një ritëm më të ngadalt në 3 muajin e tretë, deklaroi Banka Qendrore e Gjermanisë në raportin e saj mujor. Përjashtimi I ish-kryeministrit Silvio Berlusconi nga parlamenti si pasojë e ligjit Severino pas dënimit për evazion fiskal do të votohet me votim të hapur muajin e ardhshëm. Vendimi u mor me 7 vota pro dhe 6 kundër nga Komisioni Rregullator I Senatit Italian, I cili refuzoi tentativën e kavalierit për votim sekret. Vendimi ishte objekt mosmarrveshjesh me kundërshtarët politik të miliarderit italian, të cilët I friksohen manovrave të fsheta të tij për t'i shpëtuar përjashtimit. Asnjë datë nuk është vendosur për votim dhe kalendari I Senatit është I zënë deri më 22 nëntor. Kujtojmë që Berlusconi u dënua me 4 vjet burg, dënim që u shndërrua më pas në një vit arrest shtëpiak apo shërbime për komunitetin. Ai ka deklaruar se është viktime gjyqtarëve të majtë dhe kërcënon se do të tërheqë mbështetjen për letën nëse Senati voton për përjashtimin e tij. Njeriu më I fuqishëm I botës nuk është më presidenti amerikan Barack Obama. Ai ka ndërruar vendin me shefin e Kremlinit, Vladimir Putin, që kryeson listën e liderëve më të pushtetshëm të publikuar nga revista Forbes. Pas shumë vitesh në krye, gruaja e hekur kancelare gjermane Merkel zbret në vendin e 5. Nga shtëpia e bardhë në Kremlin, sipas revistës Forbes, njeriu më I fuqishëm në botë nuk është më presidenti amerikan Barack Obama, por ai rus Vladimir Putin. Ai ka fituar garen me homologun Barack Obama që mbajti këtë titull vitin e kaluar. Putin ka konsoliduar kontrollin mbi Rusinë, ndërsa Obama ka qenë një president më I dobët se zakonisht. Shembulli më I fundit ishte mbyllja e pjesëme e qeverisë amerikane. Në vendin e tretë renditet lideri kinez Xi Jinping, ndërsa kancelarja gjermane Angela Merkel, pas shumë vitesh, zbret në renditje duke u pozicionuar e pesta. Në dhjetën e parë përfshihet edhe presidenti I Bankës Qendrore Europiane Mario Draghi dhe ai I Rezervës Federale Ben Bernanke. Njeriu më I fuqishëm në botë është një listë e përvitshme e krerëve të shteteve, financierëve, filantropëve dhe sipërmarrësve që drejtojnë botën. Ishte gjithçka për edicionin qendror informativ në Agon Channel. Ju uroj të gjithëve një mbrëmje të këndshme, shikim të këndshëm dhe të programeve në vijim me kolegen Menada Zaimi dhe me të ftuarin Erion Braçe në Watching. Shikim të këndshëm.